E di si i quaj unë ata që ka një kromozomë shumë, i quaj me super fuqi. Ju keni super fuqi, ne jemi normalet këtu, ju jeni me super fuqi. Kështu që çfarë do t'i thuash atyre që janë me super fuqi? Atëherë, unë do i them të tjerëve të ngrejnë sërin shumë si kas, të ruftojnë të timohen personat me aftësi të ndryshme, se kanë nevojë për një ndihmë. Po. Plus edhe të shkojnë në përskojt të larta në të mesme.